dal predistrikt por ka dy lifta. Jemi në gjymje, lera fantastike vinduar, koridori, nxemje qëndrore me rrymë, një shpajs, shpajs i tjetër, edhe një shpajs shumë i shvolitshëm, dhoma gjumit master bed për prindërit. Pra banesa është katin e 5, jo katin e fundit, edhe një dhomë gjumi është këtu. 76 metra katror. Çmimi? Çmimi është 59.000 euro. Çmimi 59.000 euro, kati i 5 i para fundit. Kështu ka për në doket. Mjetë, këto pajisjet janë të gjitha gorenje, kjo kuzhina jetë. Pa mobili jemi të folë, 59.000 euro, 76 metra katror, 2 lifta, saloni, kuzhina, mund të bisedojmë për garajën, është ekstra pagesa, më fushë Kosov, Mihajl Gramenov, pra 59.000 euro, mund të merni me kredi. Balkoni është dhe oborin e ka diçka fantastik, shumë, shumë i sigur për fëmijë. A, va, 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 va. Këto i lem fëmit edhe stutësh, që ti shkel kjerri. Dhe më honë 044-204-3, Luan, në të nathirin, banesa ku ka film. Faleminderit, respekt. Këtë me gletë.